Në emrin të Atit, të Birit, të Shpirtit, të Shenjtë. Amen. Bekuar qoftë hy Ati Zotit tonë Jezu Krishtit. Unë po bekoj trupin e Antonit me ujë të bekuar. Të përkujtua pagëzimin e tij, sikur se është në pali shkruar. Të gjithë ne që u pagëzuam në Krishtin Jezus, jemi pagëzuar vdekjen e tij. Me pagëzimin e vdekjes së tij me varros me të që sikur se Krishti është ngjall nga të vdekurit nëpërmjet të lumturisë së Atit, edhe na mund të jetojmë një jetë të re. Nëse jemi bashkuar me të në përgjithësim të vdekjes, do të bashkohemi me të në përgjithësim të ringjalljes. Në ditën e pagëzimit, Antoni është veshur me Krishtin. Në ditën e ardhjes së Krishtit, qoftë veshur me lumturi. Jepo Zot pushimin e pasosur. Të lutemi, o hy Ati gjithë pushtetshëm, feja na mëson se biri yt Jezu Krishti vdiq që ngjall për të mos vdekur më kurrë. Në fuqitë e kësaj se vërtetë po të lutemi, baj që shqiptori yt Antoni, i cili po shoj në Krishtin, të meritojë të ngjallet në për Krishtin Zotin ton. Amen. Ulën. Lexim i librit të Shën Paulit Apostullit drejtuar Romakëve. Vllazër, nëse me anë të mëkatit të një njeriu të vetëm mbretëroi vdekja, për shkak një njeriu të vetëm, me më shumë arsye do të mbretërojë në jetë ata që marrin begatinë e pamos të hirit e të dhuratës së drejtësisë në për një të vetmin, Jezu Krishtin. Prandaj, mëkati i njerit dënim për të gjithë njerëzit, gjithashtu edhe drejtësia e njerit, shfaqsim që u jep jetën të gjithë njerëzve. Vërtet, sikurse me pa digjesën e njerit, me katuan të gjithë njerëzit, po ashtu me digjesën e njerit, të gjithë njerëzit do të bëhen të drejtë. Ligji erdhi që të shumëzohet mëkati, por se kur u shumëzua mëkati, shumë ai begatshëm u bë hiri, që sikurse mëkati mbretëroi me vdekje, po ashtu hiri të mbretëroi me drejtësi për jetën e pasosur në për Jezu Krishtin, Zotin ton.
fjala e Zotit. Psalmi, të ti o Zot, po e lartësoj shpirtin tim. Të bie në mend o Zot butësia jote dhe dashuria jote e mshuar. Të bie në mend për mua sipas dashurisë sate, për hir të mirësisë sate o Zot. Të ti o Zot, po lartësoj shpirtin tim. Të boj prej meje vështirësitë e zemrës sime, me shpëto prej vujtjeve të mia. Shihe për vujtnimin tim dhe mundimin, e mi fal të gjitha fajet e mia. Të ti o Zot, po lartësoj shpirtin tim. Ruaje shpirtin tim dhe me shpëto, nuk do të tërpnohem, sepse jam në dorë tënde. Le të më dalë Zot pa fajësia dhe drejtësia, sepse në ty shpresoj, o Zot. Të ti o Zot, po lartësoj shpirtin tim. Alleluia, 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 alleluia. Unë jam ringjallja dhe jeta, thot Zoti, kush beson në mua nuk do të vdes askur. Alleluia, alleluia, alleluia. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Lehtësimi i Ungjillit shenjtë sipas Gjonit. Lumturi qoftë ty, o Zot. Maria, kur arriti atje, ku ishte Jezusi, e kur e pa, era përmbys para tij dhe i tha: Zotri, të kishe qenë ti këtu, im vëlla Zoti kishte vdekur. Jezusi, kur e pa duke qarë, atë dhe se po qanin edhe judejt, që po e përcjellin, u trënd në shpirt, u turbullua dhe pyeti: Ku e keni vënë? Zotri, eja e shih, i përgjigjen. E Jezusit i ngufi vaji. Atëherë judejt thanë: Shih, sa e ka dasht. Disa prej tyre thanë: A thua këtë që i dha dritën e syve të verbrit, nuk mundi të bëj që këtë mos vdiste? Mandej Jezusi përsëri i tronditur arriti te varri. Ishte shpellë e gryken ja kishin zënë me një gur. Jezusi tha: Hiqni gurin. Marta, motra e ndjerit, i tha: Zotri, tashme ka marrë erë, vdiq që 4 ditë. A nuk të thash, i përgjigji Jezusi, nëse do të besosh, do të shosh lavdin e hyjt. E hoqën pra gurin, Jezusi qoj syt ka qielli dhe tha: O atë, të falendroj që ma dëgjove uratën. Unë e dija se gjithmonë me dëgjon, por thash kështu për shkak të popullit që me rrethon, që të besojnë se ti me dërgove. Si foli kështu, thiri me zat të madh. Lazar dil jashtë, dhe ai që pat vdekur doli jashtë i lidhur duash e kemsh me rripa pëlhure. Fytyrën e kishte të mbështjellë me rizë. Jezusi u tha: Zgjidhni dhe leni të ecë. Atë shumë judej që kishin ardhur te Maria, kur panë çka bëri Jezusi,
besuan në ta. Fjala e Zotit. Lavdi qoftë ty o Krisht. There's some places here in the front, so you don't have to stand in the back. Janë të venë këtu për offer. Qoftë ty Zë Krishti. Sparet në emrin e mështarëve dhe këshillit kish se krejt familjes së Shkodrës, familjes u shprehin përdhimtimet tona më të sinqerta. Antoni Pasdarit, Krishti pas parrinz, ju Zoti u dhash forcë. Dhe në motra, si komunitet po na bjen për në rastet e tilla të shpeshta, edhe të vdekje të reja, Jani Majri së shoqi, e shifet se edhe ka ba një efekt jo vetëm në familje, por në komunitetin tonë, shifet edhe pjesëmarrja e juaj këtu sot në këtë meshë, gjithashtu edhe në funeralet e shtëpia, si gjithmonë, si kemi nën tradit që mu gjithë në momente piklimit e mërzijet, e mu paraqit si kurse në ngushlim, që vjen i herën me atë fjallën, atë shprehjen e bukur që kemi na, e që vjen vetëm e vetëm për i besimit në Zotin, që i thëjmë Zotit dhasht ki vetë, ose do Zotit forcoft. E dim se forca e pëthuj se dhe siguria e kësa jetë, me gjithë se e dim se ashtë në kalim, por e dim se vjen në çdo gjë që kemi të sigurt vjen prej Zotit. E atë siguri jo vetëm që kemi në këtë jetë, por edhe që na jep mundësi edhe nëpërmjet fesë e besimit më forcu edhe në sigurinë e jetës tjetër. E janë ta gjana që ne na nevojiten në jetë kur ballafaqohemi me raste të tilla, që jo vetëm që e dajmë piklimin e mërzinë me familje, por njëjtën kohë dhe nërsa lutemi për shpirtin e vllaut tonë, këtë rast Antonit, ashtu edhe lutemi që Zoti na forcojë në çdo njëri për nesh në fe, në besim, në fjalët e Krishtit. E kem atë për në urat, pra që lutemi së bashku që të forcohet edhe familja një mënyrë të jashtëzakonshme, që ta njihë me të vërtet këtë realitet të fesë e besimit, në këtë moment që këta fizikisht ndahen prej dashnit tëne, por nuk ndahen merret vesh prej dashnisë e kujtimeve e kësaj jete që është në vazhdimsi prej kësaj jete e një jetën tjetër. Edhe këta janë të vërteta që dikush ka ardhur prej asaj anë, prej jetës tjetër, për me na tregu ne në këtë jetë që është e shkurt, e mërzitshme, ka gëzime, po gëzime të shkurta, por piklimen nga njëherë mërzinat, sidomos të tilla që nuk ndahen kurr prej menës e zemrës tonë. Por me gjithatë, na nuk jemi njerëz që vetëm bazohemi në gjana të tilla, piklimit e mërzisë. E dim se çdo piklim, çdo mërzi, të gjitha ato, sikurse thotë edhe në Testamentin e Vjetër, thotë në librin drejtu prej Izais, profet, që thëtë, atë ditë të Zoti ushtrive të shtrojnë të një gostit male, do t'i fshin lot e gjithë njerëzve, do të marojnë piklimi e mërzia, ka me kanë pëthoj se si kur se shkruan edhe Krishti, një vend tjetër, jetën e pasosëm si një darsëm, thëtë, si një darsëm. E këta janë gjana që na si kena pas, as nuk i kemi një, por që me thamë me vesh tonë, por e kem një në përmjet shkrimit shenjtë, në përmjet fjallës që është mishnuar shba njeri. E këta janë mistere që nga një herë na, në përmjet kuptimit tonë të kufizume, si kur se njerëzët e çdo gjanë krahasojmë edhe Zotin me njerin. Atër edhe ka hjellë Zotit edhe japim edhe tituj, mreti i gjësisë, tituj toksor, ma tepër, për arsye se s'kemi gjanat e tilla që na munën na me spjegu misterin nuk spjegohet. Për Zoti është ma tepër se mreti i gjësisë, është ma tepër se çdo kuptim që na munën me pas në jetën tonë. Zoti është aq mister sa që është para syve tonë e na nuk e shohim.
Edhe me sa mund me pa vetë vetin, pa pasyrë. Na jemi misteri dhe jetën tonë përditshme. Na hecim me menoj, me kuptoj, me pjestoj, me gjitha ato, me një person që se ke pa kur, që je ti. Edhe ka hje njerëzit tjerë, do të me tregu ty, kjo që je i zhigum, dikona, të qka, e me thanë, se na nuk jemi në gjenjas me korrigju atë, qka na e identifikojmë vetë vetin me te, që është vetë personi. Tash imagjinoj se sa të kufizum jena na në jetën tonë. Atë ku jemi në gjenje na për me spjegu misterin e misterëve, që është Zoti vetë, ose mistere tjera, sikur se është vdekja, e sikur se është edhe një mister tjetër, që çdo njëri prej nesh e din, e nje, e jeton, për edhe nuk din se çka është jeta. Edhe në i vetë për shemë njerëzit, dhe në qëse i moshi që në 50 vjetë, thotë, qa ke marrë vesht për këtë jetë, si me hi prej asaj dere me dalë në këtë derë tjetër. Nuk ka njani që nuk ta thot njajtë në gjanë. Shifët pra vlazën e motërë se jeta, vdekja, gjithë këto janë mistere që na nuk janë nga një herë sikur se misteret e pa dishërushme, sikur se piklimi, mërzia, vdekja, gjithë këto. Por janë gjana që janë pa evitushme, gjana që me gjithë se nuk i dishërën, pës mund është për me i largu, janë gjana që nollin. E është vetëm, si thoi në asaj fjallë, vetëm se kur, se nuk është një gjanë, nuk ka pyetja se a ka me noll, a s'ka me noll, vetëm është se kur ka me noll. është do njani prej nesh, që është prej momentit që lindim, prej ati momentit jetës tonë i kërcënohet vdekja, imagjinohet. So, nuk është njani prej nesh që nuk e ka frikë vdekjen, është edhe arsyeja dhe kur ballafaqohemi me gjana të tilla, nëse është mërzia e madhe, është edhe frika e madhe, në çdo njani person. Thot sikur se ky person është shtollon, sa atësh ke pa për shembull shkrimet atje rastat vorreve që thot menoj njëri se ku je ti tash jam kanon djethët. E kam ardhët koha që ku jam on tash, ti ke me kanë, e ka me kalu dikush tjetër, ku je ti tash. E ka me lezu në është të njajtë në gjau. Me thonë që, adin, meret, unë sot e ti nesër, një është të shkonë, me thonë çdo njani për nesh. Po të është i vdekja, mërë vesh se është një gjau e pa dishrushme dhe gjau pa evitushme. Po të është i kur është edhe para kohët, atër bëhat edhe ma mërzitshme. Është edhe ma me frikë. Edhe kur meditojmë edhe për vlarën tonë, Antonin, se si e ka jetu dhe jetën e ti, gjithmonë njëri kujdeshëm me sport, me atë gjithmonë të maj dietën, njëri kujdeshëm, jo vetëm për shnetën e ti, për familjen e ti, por gjithmonë për shoqënia, gjithmonë kishën, meshë, sjellshëm me gjithë kanë, djali i urtë, merr vesh se këtë edhe merr vesh edhe pjesëmarrja juaj këto se çfarë impresionit ka lënë ky djalë i ri në atë moshë 44 vjeçar në çdo njanin person, edhe shifit aty se jeta nuk matet me vjet, por matet me kualitet, matet me njerëzije, me respekte, këto gjana të cilësi që ti ka dhënë Zoti që i kultivon, kur edhe edukash në atë frymën familjare si shqiptare, që i kemi ato parimet tona, të më thonë që janë unike, dallume prej edhe prej tjerëve, me dashte me respektu tjerë, gjithmonë mu sjell mirë, me thonë me jetu njëri për ftyrë, edhe jo vetëm për shpirt, por edhe për ftyrë. Edhe gjithë ato, dhe me thonë të cilësie, për këtë djali i ri me gjithë se ka ardhë në Amerikë, më moshën 14 vjeçare që ka ardhë dhe pëthuj se rritë këto, e fillu jetën, dhe me thonë, e gjithë ato, sikur se i dishën çdo prind që me i pa në ladin e vetë ashtu dhe prind ti e kanë shiju, pëthuj se në jetën e ti, me sjelljet e mira ti, e familje e gjanë Vulaj. Por, pa marrë parasysh të gjitha këto, sot, kur meditojmë për jetën e ti, e tepër shkurt, e tepër mërzitshme, nuk është se është, me thonë, se para sa 4-5 jave dhe kushrini ti është, e i tjetëri për shembull, tani këtë mosh, tepër të re, pa i mosh 50 vjetë, me thonë 40-45, po në që se i ka njëri 80-90, gjithmonë është i ri për me vdek, mos ta harrojmë edhe atë vllazën e motra.
por pa marrë parasysh atëherë kur e pret se njëri edhe të punon jetën e vet edhe kur hec për smarit atëherë edhe gjithçka shkon në rregull, atëherë edhe ke kujdes çdo gjë, as ka pitu hanas ka piraki, si thonë se fjalë se por mordja vjen. Edhe pa prit pa kujtu. Po lumja e për veti që ja kanë edhe i përgatitur, që jo vetëm do të thënë shoqënisht, por edhe shpirtnisht. Edhe na mëson për çdo njëri për nesh edhe si duhet për me jetu në këtë jetë. Sikurse na thotë edhe Shën Pali në letrën e drejtuar Romakëve thotë, na jetojmë thotë për Krishtin i herën. Për arsye se Krishti është bërë njeri për ne. Edhe vdekja ekziston për arsye se kanë prej Adamit e Evës, prej pandizjesës tëne, ka hyrë prej një njerit, ka hyrë vdekja në botë. Imagjinoje pra se sa një shembull i keq, se sa mundet për me ban edhe dëm edhe njerëzit tjerë, se jo vetëm në jetën e personit. Një mëkat i Adamit e Evës, do thënë ka hyrë vdekja në botë edhe çdo njëri për nesh që lind, që është lind edhe do të më ballafaqu me vdekje. Por me gjithë të atërë thot prej pa digjesës Adamit e Evës hyni vdekja në botë, por me ndigjesën e një tjetër Adamit dytë, që a Krishti thot, që e pranon edhe vdekjen tonë, e merr edhe mëkatet tona, merr edhe vujtit e mërzit e piklimit të gjitha tonat, e pjeston me ne, edhe për me dhanë fond një herë për gjithmonë mërzisë e piklimit e dasisë për që na bashkon me trullin e të përbashkët atit qëllar. Pra që na shtjen nëpërmjet Krishtit na shtjen parriz prep Krishti, vepra ti, shërbimi ti. Na jep mundësin pra që na edhe pse vdesim, sikur se thot, unë jam ringjallë dhe jeta kush beson mua, nëse vdes do të jetoj. Ata janë fjalët e Zotit. Nuk janë fjalët e një profetit, nuk janë fjalët e Dom Pietrit, e Dom Viktorit dhe një mështarit. Janë fjalët e Zotit, a Zoti vet. A e fjalë pra që ban mrekulli vazhdimisht. A e fjalë që edhe ndizgjum edhe në Ungjil, që ngjall edhe Lazarin, edhe sa bukur edhe përshkruan krejt situatë me ta me se i atë. Të ndizgju atë dhe ma tepër të mundsh për me e pa dhe piklimin e Martës e Marijës që ishin dy motës, kishin një djalë një vlla të shirit, edhe kë ishte shok i ngushtë me Lazarin. Edhe atëherë kë ndoll në Jeruzalem, kjo Betania ishte të një 15 kilometra larg. Edhe shka me këntu se atëherë dhe që ka marrë vesh Krishti kanë kalu 4 ditë për vdekjen e Lazarit. Atëherë kur shkon atje dhe mas 4 ditëve ta Marta i afrohet Krishtit, i thot, kishe kënë ti këto, thot, vllau im nuk do të kishte vdek. Të është i pyetja është, çka ban Martën me e thonë një fjalë të tillë? Aja nuk e dinte ala se kusha Krishti. E ke njifte ma tepër sikur se shok i ngushtë i Lazarit. Por diçka njëte ma tepër se sa një njeri o një rabaj o dikush një njeri për shpirë, diçka ma tepër në këtë person. Sa që edhe pa ditë se Krishti dhe me batë mrekulli, i afrohet i thot, kishe kënë ti këto. Diçka kishte ndohë këto, që vdekja nuk kishte pas pushtet mi te. E Krishti i thot, a beson ti i herën, se unë i kam fjalë të jetës pasosën. Beson se unë jam ringjallë dhe jeta. Edhe aja më një herë, në momentin që e pyet Krishti për fejnë e besimin e saj, asaj e qelën perdi aseve. Edhe sheh, diken tjetër të. Thët, po, unë besoj, thët, se ti e Mesia, biri hyu të gjallë. Me atë fejë të Martës, pra afrohet Krishti të vorri. Edhe të vorri atë çka thët? Largohen e rasën e vorrit, edhe e thret Lazarin. Nuk i thot, o Zot ban që kjo dënohëse, po e thret Lazarin. E thret jetën prej vdekjes. Sikur se në fillim pra kur Zoti ka kriju rruzullimin e ka dhanës, banu, dhe ka thret pra jetën në kaos, në kejas. E bjen pra prep atë ngushëllimin, e bjen prep atë sigurin e fejës e besimit, e bjen prep gëzimin e të motërve që kishin hu pra vlan
dëshirit. Po edhe kjo që ishte shoku I ngushtë të tij në fillim, Krishti e ke pati në Ungjil që edhe emocionohet. Jo vetëm sikur se shok I tij që ishte Lazari që I dhimbej, por edhe që dën me tregu se Zoti është I njihshëm. Zoti është I pranishëm, sidomos atje edhe si thot edhe në lumnit, që thot Krishti lum ata që qajnë, sepse do të gëzohen. Do të gëzohen. Edhe kjo që mu tregu aty nëse he is every step of the way with them. Edhe thonë çdo hap me ta. Edhe kjo janë. Edhe thot dy herë thot në Ungjil që Krishti ka kjo. Një herë për Lazarin edhe një herë tjetër kur ka shkuar mi Jeruzalem e ka pa krejtë me thonë se çka ka minol Jeruzalemi, thot Jeruzalem, thot asnjë gur, thot s'ka me met të gur, mi gur s'ka me met mi ty, thot po keni rranum. Edhe e fillon me kja. Edhe këto, me thonë kjanë për Lazarin shokën e tij të ngushtë. Do me thonë që Zoti është në momente të vështira, momente të gëzimit, të pikëllimit, gjithmonë në jetën tonë, hap për hap me ne. Sot një minutë posaçme në këtë oratë, në këtë lutje pra që jemi bashku gjithë dhe jemi bashku për atë punë që me oratë tona që me një mu Zoti herën, jo vetëm për shëlbimin e shpirtit Antonit, por që me një mu Zoti jemi ngushtu dhe familjen, që të japën vërtet atë forcën e fesë e besimit, që ta dinë se kja është një kontakt me ta. Megjithse na ndahemi duke se jemi da fizikisht, për në vërtet në kur më afer nuk jesë, çdo njani për ne që ka pas edhe humje në familje, e din mirë se në atë moment kur duket se jeni ndam për ati personit, fizikisht edhe ma afer je. Për arsye se ai person është në kretë menën në zemrën në tane, është në kujtimet tuja, është I pranishëm, ai sa që edhe mund është edhe me fol me te. Edhe mos u çudet se një ai që afer është me ty, vetëm ai që nuk mundet për me fol drejt për drejt me ty. E pra ne është kjo feja e besimi në Zotin, në siguria pra që e kemi prej Krishtit, I hirën fjalën e Zotit që e nigjojmë, e sakramentin e lterit që e marrim, që ja Krishti vetë, korpi I Krishtit. Nëse e marrim pra nëse e nigjojmë këtë fjalë të Zotit, edhe e besojmë këtë fjalë të Zotit, e ushqejmë këtë fjalë të Zotit, këtë feje, këtë besim, me praninë e Krishtit, me korpin e Krishtit, pra na do të jemi njerëz të ringjallur, na vetë. Jo vetëm prej sakramentit të pagëzimit, por edhe në sakramentin e kungimit, për arsye se e marrim Krishtin e ngjallën vazhdimisht. E pranaj na mundna për me kanë me këta persona ku janë, jo ku ishin. Since Joseph, if you want to drive yourself crazy, just think of the past, naturally. Po mendo se ky person tash është një vend tjetër, si thonë, he's in a better place. And vetëm feja besimi mund me të pranu atë. Vetëm kjo realitet mund me të pranu atë. Atë kur e shah një herë se ku është, edhe që e din me feje me besim se ku është ky person, atëherë në pikëllimi, mërzia, gjithë ato e din se marrin marim. Megjithëse you will miss them, but at the same time e din se është në a better place, është në vend më të mirë që e ka zgjidhur Zoti. E sikur se pra Krishti e ka dashur në këtë jetë dhe kë e ka dashur Krishtin, të praktiku fenë e vetë të sjell mirë, jo vetëm me familje, por me gjithkën, edhe shefet edhe shoqënia e gjithë njerëz që e kanë njoftë atë personalisht familjen, unë njohtë që se ka në Amerikë. E kam njoftë dhe gjithmonë se me busjeshe, gjithmonë I gache me një muaj, gjithmonë me angazhue organizues në të në mënyrët. E gjithmonë I dashtën e respektuam. E shifet pra sikur se ka nej Zotit besnik dhe çdo personit të edhe që e ka njoftë në jetën e tij të shkurt. Ashtu pra dhe sot edhe na jemi të mërzitëm për te, e të pikëlluam, por njëjtën kohë edhe me sigurinë e fesë e besimit që kem na në Zotin, e dim se është në atë vend që ai gëzon parrinzin me gjithë shajtnit e zgjedhënit e hyut. E pra sikur se I ka nej Krishtit besnik këto, ashtu edhe Krishti ja ka përgatit atë vend që këtë gëzojnë lumninë e parrinzit me gjithë dashnit e tij. Krishti e pas parrinzit, ju Zoti e dashtë forcë.
Të lutem me fe gjallë hyu të atë gjithë pushtetë me cilin gjallë nga të vdekurit Krishtin birin e vetë për shëlbimin e gjallëve të vdekurve. Të lutem i të thënë së bashku, dëgjoj o Zot lutjen tonë. Për Antonin i cilin sajt pagzimit të fitoj një ditë fare në jetës pasosur, që të bashkoj për gjithmonë me shejtër, të lutem i Zotit. Për Antonin që ushqy me korpin e Krishtit bukën e jetës amshushme, që të angjallë në ditën e funit, të lutem i Zotit. Për shpirtër të vlezërve, të kushrive dhe bamisëve tanë, që të ju apë shpërblimin e veprave të mira, të lutem i Zotit. Për gjithë ata që pushur me shpresën gjadjes, që t'i pranojnë mirësisht në dritën e fytyrës së vetë, të lutem i Zotit. Për lutem o Zot që uratët tonat përvujta, të nxjerrën nim shpirtrave të shqiptarëve dhe shqiptarëve të tua, pastroj për gjitha mëkateve dhe bëj pjesëtar të shpërblimit tënd në për Krishtin Zotin ton. Amen. Lut në vllazën e motra që flia ime dhe juja të dale pëlqyeshme para hyut të atë gjithë pushtetshëm. Zot je prano për rrugën tua, ai dar për lavdën e autorita të ti, si dhe për dobi tonë të marrë kishës ti të shajt. Po ta kushtojmë o Zot këtë fli për shërbimin e shqiptarit tan Antonit, e po lutemi mirësi sate. Antoni nuk dëshoj se biri jot është shërbuesi i botës, pa e të gjejë tani në të gjykatën e mëshirshëm në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti qoftë me ju. Të lartësojmë zemrat. Të falenderojmë Zotin hyun ton. Për një men është punë e denjë dhe e drejtë, është detyre jone dhe burim shëlbimit, falim nderi gjithë po në gjithë konë ty, o Zot, ati shajnë ty i gjithë pushtetshëm dhe jamshuar në për Krishtin Zotin ton. Aja është shpëtimi i botës, jeta njerëzve, ngjallja të vdekurve. Në për te adhurojnë madhrinë tënë dhe ushtritën gjëllore, që gëzon në mshim para fytyrës sate. Me ta për lutem i bejt me rrim pjesë dhe zërët tanë, dërsa përvojtërisht po themi.
Ullun në gjej. Me të vërtet je shenjtë o Zot dhe burimi çdo shenjtëri e ty, pra po lutemi shenjtëroj këtë dhurata me hirin e shpirtit tënd që të bën për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori bukën, të falërua e theu, u dha nxënësve të vetë dhe tha: merrni e hani të gjithë prej këtij. Ky është korpi im që do të flijohet për ju. Pashtu pasi u kryedar ka mori edhe kilkun përsëri të fanerua, u dha nxënësve të vetë dhe tha: merrni e pini të gjithë prej këtij. Ky është kilku i gjakut tim, i beslidhjes së re dhe të amshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz për falje të mëkateve. Bëjeni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fesë. O herë që ham këtë bukë, këpim prej këti kërshëjti, umtoj dhe këllëthanet e o Zot, dhe presim ardhjen tënet e o Zot. Duke kremtuar për kujtimin e vdekjes dhe të ngjalljes së birit tënd, po ta kushtojmë o Zot bukën e jetës dhe kelkun e shëlbimit, e po të falemi nderit që na lejove të qëndrojmë pranë teje të të shërbejmë ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti i shajt na bashkojë në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e në gjakun e Krishtit. Le të bie në mend o Zot për kishën tënde, të shpërndarën katër anët të botës, për sosën e dashuri, bashkë me papën tonë Franceskun e me i peshvin tonë Timoteu dhe me mbarë me shtari. Le të bie në mend për vllain tonë Antonin, që e thirrë nga kjo jetë e ti, dhe sikurse me pagëzim e bëre pjesëtar në vdekjen e birit tënd, po ashtu bëje pjesëtar edhe të ngjalljes së tij. Le të bie në mend edhe për vëllezërit tanë e motrat tona, të cilët pushuan me shpresë të ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdiqën në mëshirën tënde. Pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutemi ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjesëtar në jetën e pasosur, me Marin Virgjë, nënën e Zotit, me shenjë Jozefin fatin e saj, me shenjtrit apostël me të gjithë shenjtrit, që gjithë herë të pëlqyen, që të madhrojmë dhe të lëvdojmë në për Jezu Krishtin, birin tënd. Në për Krishtin, në me Krishtin dhe në Krishtin, ty o aty gjithë pushtetshëm, në bashkim me shpirtin shajt, të qoftë nderim me lavdi, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen.
të nxitur nga urdhri i shëlbusit, dhe si pas mësimit e tij hyjnor, marrim guxim të themi: Atin që je në qiell, shëjt nuk qoftë emnijet, ardh mbretënia jote, u ba vullnesa jote, si në qiell ashtu edhe bukën tonë të përdiqme, hepna neve sot, e njenaj ne fajet e mëkatet tona, si njëm na fajtore tanë, e mos na lën me ranet keq, po largona prej gjithë. Na liro për lutëm jo Zot prej gjithë të këqijave dhe për mirësinë tënde na jep paqen ditët tona. Në sajt mëshirës sate do të lirohemi përgjithmonë prej mëkatit e do të jemi sigurt për çdo turbullimi, duke pritur shpresën e lume, ardhin e shëlbuesit ton Jezu Krishtit. Ti o Zot, ti je mbret, ti je gjithë pushtetshëm, ti je lëmë të namshëm. O Zot Jezu Krisht, u ke thënë apostujve të tu, po e lë paqen, po jo jap paqen time. Mos e shiko mëkatet tona, por fenë e kishës sate, jepi asaj sipas vullnesës sate, paqe dhe bashkim, të që jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Paqja e Zotit qoftë për herë me ju. Jepi një tjetrit paqen e Krishtit. Body and blood of our Lord Jesus Christ, bring eternal life to us who receive. Those of you who are Christian, please kneel. Që Krishti që në gjihju, që ai që shlyrën mëkatet e botës, lëm ata që ngrishën gostinë e ti. O Zot, unë nuk jam idej që ti të hysh në pëllazën tim, për thuje vetëm një fjalë, e shpirti im do të shërohet. Që tjerë që jeni përgatit për me marrë kungimin shajt, e lutë që të formoni dy rreshtën në qendrët e shkoni për anash në bankat tuja.
Tash për lexojmë të gjithë personave që kanë kontribuar në vend konorës për shpirtin e Antonit, kanë kontribuar kishës. Të për lexoj shto si janë me rend. Anton Palushaj, $100. Det Roku Shkreli me familje, 100. Prank Mira Shivate me familje, 1000. Victor and Alex Mark Shkreli, 200. Gjergj Doda Gjonaj, 100. Familja Elesh Nichols, 200. John Kola Ruka me familje, 200. Anton Malota Dushaj, Lulet Pali Vulaj, Pashko Rokcamaj, Tom Martini Dushaj, 100. Gjergj dhe Zef Camaj, 200. Mark Doda Vulaj, 100. Robert Shkreli, 100. Stefan Gjergj Qotaj, 100. Gjergj Kol Zadrima. Mark Toma Gazivoda, 100. John Martin Lulik, 100. Pal dhe Ragmus Nikolaj, 200. Dod dhe Nikzefi Ujkaj, 100. Fran Pashko Shkreli, 100. Deda dhe Viktor Gjonaj, 200. Pal dhe Maria Berisha, 100. Familja Martin Fran Dax Gjelaj, 400. Pal Tom Gjokaj, 100. Viki Vulaj, 100. E Zoti është përbleft të gjithëve, Antoni pas drite Krishtje pas parinze. Familje Zoti dhe është forcë. Tash jam I sigurt se dikush prej familjes wants to say some words. Never really expected I had to do this. There are no words to describe the pain our family is going through. But in turn, there are not enough words in the world that exist to express how proud we were of Auntie. All his family was, all his friends were. He loved his friends as they were family. This is not something we just suffered, but the entire Albanian community and the community where he lived and with all his friends. The unbelievable response to his passing was tremendous. The words that have been spoken, words that I said my entire life, he was my brother. I heard from everybody. He was our brother, he was our son, he was our father. He loved everybody. In the many roads that he could have taken in life and that are presented to everyone, he took a road longer than most and left no enemy behind and became friends with everyone who he passed. Like Father Peter said earlier, life is measured not in years, but by quality. And in that, this man has lived longer than anyone here will ever live. So many things were said
by complete strangers. Some I read, or even comments off the internet. I did not know him, but I heard of him, and I heard of the pain that everyone is suffering, and that they wish the family condolences. There were so many more other things. Yesterday was my son's birthday. Anton was his godfather and his uncle. They were playing outside when my daughter reached up and caught a butterfly. She opened her hands after, and the butterfly had passed. She said, "It's okay. He's flying with Auntie." Thank you. Vllazën motra, shumica këtu e dini se Antonin e kam pa jo veç mik, po burri i motrës, po e kam pa më të mirë shok. E kam pa i vlla, e kam pa i alldash, e kam pa shumë të gusht. Gjithmonë ka pa qef këto raste kur flitë të dikush me fol, shto si foli Kosti, kushin i ti pa lezua. O shumë shtirë, është se të sprovoj për Antin, se ka meritua. Ma që shumica e shokve, shoqënisë, tonëve që i ka pa Anti janë rinia, ata ma mire e kuptojnë e marrin vesh në gjuhën englishtë, e për ata kish me pa qef me folë në gjuhën englishtë. Brothers and sisters, as many of you know, Anton was not just like my brother-in-law, but he was my best friend. He was the brother I never had. So you can imagine the doctor's word in the hospital, he's gone. It's the most difficult moment of my life. I didn't even realize that other difficult moments at that point were coming. I called his brother Robert, first thing to tell him Anton is very, very sick, so to come to the hospital. When he parked his car outside, his mother just came out. After midnight, I didn't really expect her. How do you tell mother that her son died? How do you tell my sister in the middle of the night, wake her up and tell her the love of her life, her husband, father of her children, her everything, is gone in a moment, in an instant. I hope never any of you here never have to go through that. I want to thank all mine and Anton, all our soccer friends on the field where this happened. I want to thank them for everything they did. I want to thank them for coming to the hospital. I want to thank them for all the sacrifices they did. Gjithë dushaj, Zoki Vulaj, Anton, I want to thank you so much for spending all night driving us to the hospital and back home and to the hospital. They wouldn't let me drive.
Ben Goichai, thank you for your valiant effort to bring Auntie back to life. I'll never forget that. Anton was, as Eleanor Roosevelt once said, a great mind discuss ideas, average mind discuss events, and small minds discuss people. Anton never discussed people. He never talked about anybody. He always discussed events, and he always discussed ideas. He was a man with a lot of good ideas. We all have ideas, but what's different about Anton was that his hard work, determination, the sacrifice, discipline, and everything that he had, he made the ideas come to life. Pizza party was his idea. He came to me and said, "Vas, I want to organize something where young Albanian boys and girls can get together, see each other, because the only place where we can see each other was a church and weddings. And in the process, we will raise the money to build this church, this very church that is laying here the last day." Me and Sonny Vatai helped, and we were together all the way for many years successfully, and raised the money, donated to the church, thousands of dollars. But without Anton, we would have never done it. It was his organizational skills, it was his people skills, it was his determination, it was his drive, it was his everything that made that happen. So we were the Facebook and Instagram before there were Facebook and Instagram. And out of these events, a lot of great Albanian friendships formed, and a lot of marriages, fortunately, between Albanian boys and girls happened after they met at these events. Anton Vulaj was the man of many talents. He was simply unbelievable. Every time I went to his house, there was something that I saw that I said, "Oh my God, how did he do this?" He was one of the most talented people I ever met. But his main talent was people's talent. He was great with people, and he was a man that can make everybody feel better, that can make everybody feel comfortable. His smile, his laugh, his hugs were just absolutely amazing. My brother-in-law Leon said just a while ago that every time we got together at the events at Anton's, I left there feeling so good. He made me feel so good, and that kept me going for days. My 77-year-old father-in-law said from Michigan that I had to come to Devin's funeral. It was the last thing I ever do, out of the love and respect she showed me, ever, always, over the years. To all our friends, his favorite saying was when he saw you, "Koje štipe?" Oh my God, I'm going to miss that so much. Anton. He even told the American friends, say, "Koje štipe?" Once he told this kid from Albania, "Koje štipe?" The guy was offended and said, "Nuk jam Shqipe, unë kam emën." And he said, "Unë sa di jam në Shqipe." He knew how to treat and respect everybody. That was a true Albanian way, but he was a really true Albanian. He had many passions. One of his passions was tattoos. And once he taught me a very powerful lesson when I asked him about tattoos. I said, "Anton, I know you better than anybody. I know that when some people see you that don't know you, they might have a different opinion of you because of tattoos." He said, "Vasco, people that know me and love me, and my friends, relatives know me. They know who I am.
They know how I treat them. They know how I respect them. They're going to love me with tattoos or without tattoos the same. For people that I don't know, I really can't care because I can't live my life for people that I don't know. Very, very simple but a powerful message that we can all learn from. There are so many things that we can all do, and we don't do it just because we say, oh, what are the other people going to say? Anton didn't care about that. As long as he knew he was doing the right thing, he did it. Even his hair. He had a long hair, which is normal in the Albanian community. And my mom told him once, Anton, se ti preda flok. And he said, mara krushk. Me këti e urti më thua, Anton, shoj flok të dhe matë gjata, atër kisha me I prej. He was the hardest working man that I have ever seen in my life. There are many, many times that I called my sister 10 at night, he's working. Working 10 a.m., 10 p.m. at night. What time did he go to work? 6 a.m. He was just kept going and going for his family, for the future, for everything. It was, and the next day he would come and play soccer just like nothing happened. He would never, ever, never heard that man complain. He gave it all 100%. Everything that he did, he never went halfway. He was talking about starting a soccer game so passionately. I said, Anton, man, this is not World Cup. But that's the way he was, man. Everything that he did, that's how he approached it. Lena, my beautiful sister. If there ever was a couple that you can say they were made for each other, my God, that was Anton and Lena. Oh my God, that was the most beautiful couple I've ever seen in my life. They were just full of life, full of enthusiasm. They brightened up every room that they went to. They just made everybody feel great. It was so powerful. Aya, Zana, and Ella, my beautiful nieces. I want you to know that your dad didn't have a long life, but he had a very, very powerful life. He showed love and respect to everybody that he saw, that he met. He left a very, very, very powerful impression and impact on everybody that he touched. My friend of mine yesterday, that's been living here for 30 years, came to the funeral. I was inside, didn't see the lines outside. He said, Vas, I have never seen this in my life. There were lines around the block and all the way to the next block. I said, I knew Anton very, very well. I'm not surprised at all. A friend of his, Chris, once said that Anton saved his life. So, returning a favor, he started a GoFundMe website that this morning has already raised over $30,000 for Lena and her family. We don't know we're not sophisticated enough to know God's ways. And forgive us, God, but we cannot but ask, why? Why, God? Why? Why now? You know, and everything was perfect. He reached the moment in his life, family, home, everything that he wanted to do. He would just start the perfect living. We will never know why. But I'm asking because I know that her daughters are 7, 9, and 5-year-olds are going to ask me why. I don't know the answer to that question. Well, Lena told them
couple days ago, Naya and Zana started crying hysterically because they're a little older and they understand a little better. But little innocent Ella came to me running. She said, Daya, Daya, Mommy said Daddy died, but she's lying because Dad promised me he's going to be my soccer coach next year. I once read a quote by one of my favorite American presidents, Theodore Roosevelt, to Anton a couple of years ago, and he loved it. And I read it to him because I believe that quote was almost written for Anton and people like Anton. It's called Man in the Arena of Life. It is not the critic who counts, not the man who points out how the strong man stumbles or where the doer of deeds could have done it better. The credit belongs to the man who is actually in the arena, whose face is marred by dust and sweat, who strives valiantly, who errs and comes short again and again, because there is no effort without error and shortcoming. But who does actually strive to do the deeds, who knows great enthusiasms and great devotions, who spends himself in a worthy cause, who at the best knows in the end the triumph of high achievement, and who at the worst, if he fails, at least he fails daring greatly, so that his place shall never be with those timid souls who never know victory nor defeat. My friend, you knew victory. You were a natural-born winner. May God bless your soul. May God help my sister and my nieces. And until we meet again, Stipe, may you rest in peace. I know normally wives don't do this, but I decided to anyway. I'd like to thank all of you for all the love and overwhelming support my family has received during this devastating time. Anton was one of the kindest, loving, hardworking, and generous people I have ever known. He was an amazing husband, the love of my life, my best friend, an unbelievable father. Anton, I know you're here, so I know you can hear me. I have loved you from the moment I laid eyes on you, and I will love you till my last breath. We had something special, the kind of love people can only dream of. Thank you for blessing me with the most amazing 20 years. And for giving me 3 beautiful girls. I will try to make you proud just like you always made me. You were my angel on earth, and now you're my angel in heaven. I love you, Sam. Rest in peace. Dritam shumë drita ta o Zot, shësime shajtit tu në mshim, sepse ti e mirë, jep o Zot pushimin e pasosur, e drita pa mbaruar. Në shësrime shajtit tu në mshim, sepse ti e mirë. Të lutemi, o Zot, hy birjut në adhurojnë në sakramentin e korpit e gjakut të vetë, ushimin e duhur për shtektim të këti. Pa që vllauin Antonin në fuqit të këti sakramentit, të rrinë në tryezën e mshushme të Krishtit, në për Krishtin Zotin ton.
Lausën e motra, jemi bashku si fetar për të varros trupin e Antonit, me shpresë të gjatë të lutem e hyll për të cilin gjithçka jeton, që trupin e tij të cilin po varrosim, të ngjallet në pashkatrueshmëni në shajtënve, dhe shpirtin e tij ta bashkoj me shajtër dhe me të zgjedhur. Hyll pas për të mëshirë në ditën e gjyqit, që është përblyer prej vdekjes, i shliruar nga mëkati, i pajtuar me atin dhe i mbajtur me supët e bariu të mirë, të meritoj të numërohet në përcjellës të mretit të mshuar për të gëzuar gazmendin e përjetshëm dhe fatin e shajtërve. E në një më shenjtin të hyut, dilni para engjët e Zotit, merrni ju shpirtin e Antonit dhe çoni para teje të lartit Zot. Epja o Zot pushimin e pasosun. Jepja o Zot pushimin e pasosun. Jepja o Zot pushimin e pasosun. Dhe çoni para teje të lartit Zot. Anton të pranoft Krishti që të ka thirrë dhe engjët të qofshin prerën e Abrahamit. Me në shpirtin e tij dhe çoni para teje të lartit Zot. Epja o Zot pushimin e pasosur. Epja o Zot pushimin e pasosur. Epja o Zot pushimin e pasosur. Në duar tu o atë mëshirshëm, po porosisin shpirtin e vllaut ton, me ngulësi shpresojmë se ky dhe të gjithë ata që vdesin në Krishtin do të ngjallen bashkë me Krishtin në ditën e fundit. Anton engjët të qofshin parrinj, se kur të arrish të marshin martir dhe të përcjellshin qytetin e shejt në Jeruzalem, të martë kori e engjëve dhe bashkë me lazën skamloren e dikurshëm e paq pushimin e amshuar. Epja o Zot pushimin e pasosur, pushoft në paqë. Shpirti i Antonit, e shpirtin e gjithë besimtarëve të vdekur në sajet mëshirës naltit Zot pushoshin paqë, në emrin të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shejt. Amen.